E mbani mend këngëtaren kaçurelse Sy bukurën Redina Tili, Esmerkën e lezetshme të viteve 1990. Dhe në ato vite, në vitet 1990, ajo ka marrë pjesë në festivalet e radio-televizionit shqiptar me disa këngë. Si për shembull, kënga Pesë Fustanet, që pati dhe një interpretim shumë të bukur, Një Kujtim, apo Lule e Vetmuar. Redina, si gjitha këngëtarët e asaj kohe, u largua nga Shqipëria. Këngëtarët në zë, mund të themi, një këngëtare e re në atë kohë, po ishte një timbër zëri i veçantë. Tani ajo jeton në Kanada. Edhe pasioni i saj është një tjetër, si piktore. Pra ajo është një piktore. Ajo ka zgjedhur që pasionin e saj të ri, pasionin e pikturës, ta ndaj her pas here në rrjetet sociale të sajat, duke u prezantuar me punët e saj të veçanta, me të vërtet shumë të veçanta. I urojmë suksese dhe shumë fat. Ne ta kujtojmë Redinën me këngën Pesë Fustane, të kënduar në vitet 90 në festivalin e radio-televizionit shqiptar. Një këngë e bukur, vargje të thjeshta, një këngë me 20 të ëmbël, Redina. Ta ndjekim pak? Stane kam, sot unë për mbrëmje një dua të zgjedh, e që më shkon dhe të gjitha ta, që më adhurojnë dua unë t'i çmend, të gjitha janë. I qelë bërë ky fustan, tanë tele bardhë prapë derës është, por shumë i gjatë ky fustan i kuq, me tulipan ah sa për mbi gjunj, i shkurtëri, a kjo pasyr do më tregoj, sa dhurues do më çmoj, në sytë të djemve unë do shikoj, veç një princesh që lakmoj. Fustani blu me dekolte një puthje në sup, zdi pse më pret ky fustani bardh, si virgjëresh pa kështu do ngjaj, kush të më prek